Bisha me tre koka. Një herë e një kohë, në një mbretëri të largët, jetonte një princëri me emrin Edrik. Ai kishte një dhunti, mund të shihte zanat dhe krijesat e ndryshme magjike që të tjerët nuk mund t'i shihnin. Ai madje mund të fliste edhe me kafshët. Mbreti dhe mbretëresha ndonjëherë shihnin atë duke folur me vete dhe duke lëvizur duart në ajër. Gjë që ata i shqetësonte shumë. Princi ishte një luftëtar i mirë, por ai nuk po bëhej ashtu siç donte mbreti. Edrik, pse nuk zbret poshtë në fushë edhe të stërvitesh me ushtarët, se mund t'jetë argëtuese? Jo, baba, ti e di që mua nuk më pëlqejnë gjëra të tilla. Një ditë, mbreti vendosi të stërviste ushtarët e tij në kodrat perëndimore. Kështu, ata marshuan drejt kodrave dhe arritën shumë shpejt atje. Mbreti e ndoqi nga afër stërvitjen e tyre. Por papritur, mbreti vuri re në mes të pemëve kokën e një bishe. Ha? Çfarë tjetë ajo? Madhëria juaj! Po shkoj të futem në pyll. Para se komandanti të mund të përgjigjej, mbreti u fut thellë në pyll, mes përmes pemëve, duke parë të gjente krijesën e çuditshme. Papritmas, ai u gjend përballë një bishe të madhe me tre koka të tmerrshme. Un kam pushtuar shumë mbretëri të mëdhaja, kështu që me ty do ta kem shumë të lehtë. Mbreti jon! Komandanti mblodhi ushtarët dhe u futën me shpejtësi në pyll. Ata kërkuan kudo për mbretin, por nuk e gjetën dot. Kur u kthyen në pallat, me të dëgjuar lajmin, mbretëresha u zëmrua shumë, ndërsa princi shtangu. Mbretërinë mbuloi dëshpërimi dhe për të dalë nga kjo gjendje, u mor vendimi që Edrikun ta kurorzojnë si mbretin e ri. Por me kalimin e ditve, Edrikun filloi ta brente diçka. Si ka mundësi të mos di askush për zhdukjen e babait tim? Do nisem ta zbuloj vet. Komandant, unë dua që të shkojmë te kodrat perëndimore. Po, pse? Po që të shohim pra se çfarë ka ndodhur saktësisht babait tim. Dhe për të qenë të sigurt, le të marrim disa ushtarë me vete. Dhe kështu, të organizuar së bashku, në ndrejtimin e Edrikut të qetë, ata u nisën drejt kodrave perëndimore. Ata arritën shumë shpejt dhe ngritën kampin. Edriku kërkoi kudo me shpresën se do ta gjente, por kur arritin ata, ai po mendonte të vazhdonte të nesërmen. Mendoj se duhet të vazhdojmë kërkimet edhe sot. Në atë qast, a i pa kokën e bishës. Pa pritmas, bisha u zhduk dhe Edriku e ndoqi njësoj si baba i ti. Ndërsa ishte duke vrapuar, bisha ju zhduk. Po ku shkoi vall? O, zot, një viktim tjetër. Se kur të mund të ndimonim, por a i nuk na dëgjon. Unë ju dëgjoj dhe ju dëgjoj shumë qartë. O, po si? Edriku u tregoj gjithçka për dhuntin e tij të veçantë dhe që ai mund t'i dëgjonte zanat. Tani, si thoni sigur të më ndihmoni pak? Zanat i treguan Edrikut se bisha në të vërtet ishte një xhind i fuqishëm dhe se nëse donte ta mposhte, ai do të kishte nevojë për ndihmën e tyre. Ja, merreni këtë shishe, do t'ju duhet për të kapur xhindin, por duhet ta prisni deri sa ai të shëndrohet në xhind. Edriku falenderoj zanat dhe unis për të gjetur bishën. Ai e gjeti atë shumë shpejt, tek e priste Edrikun. Ai u vërsul, por Edriku ishte i shkathët dhe ju shmang sulmit të ti. Gjindi u lodh dhe nuk mund t'i përdorte më fuqit e ti në trupin e bishës. Prandaj, shpejt ai u shëndrua. I që një njerëzore, ti mendon se mund të më mposhësh mua? Tani përballo me mua. Duke shfrytzuar këtë mundësi, Edriku kapi shishen dhe ja hodhi xhindit. Mos!
gjindje pa veten me njëherë të mbyllur në shishen magjike. Më lëshon me njëherë! Më thuaj se ku është babi im, ose do mbetesh i mbyllur këtu në këtë shishe! Por gjindi nuk pranoj të fliste, kështu që Edriku e mori shishen me vete në palat dhe mbajti në dhomën e ti. Një dit, ndërsa Edriku nuk ishte aty, një shërbëtore hyri në dhomën e ti. Gjindi nuk mund të alinte të këtë rast pa e shfrytzuar. Oh, gruaj mirë! Oh, kush është aty? Mbretëria juaj është mallkuar. Mbreti juaj është dukur në mënyrë misterioze madje. Mbreti juaj i ri, të cilit nuk i intereson lufta, paprit mas marshoi me një ushtre gjigante drejt kodrave. Ai është i mallkuar. Akoma dyshoni për mua? Mbretëria juaj është e mallkuar. Shërbëtoria u tmerrua nga ky zë i padukshëm dhe doli me vrap nga dhoma. Shpejt thashë themet u përhapën dhe e gjithë mbretëria filloi të dyshojë për mbretin e ri. Edriku ishte i pavëmendshëm, por mbretëresha i kapi shikimet e çuditshme. Po sigurt e jeti mallkuar? Ndoshta ne duhet të kemi një mbret të ri? Oh, mos. Edriku duhet jetë në rrezik. Mbretëresha vendosi të bëj si e sëmurë dhe kërkoj t'i vinte djali. Nën, çfarë ke? Bir, më duket se mua më ka rënë një sëmundje e çuditshme. Unë dua që ti të shkosh në veri të pyllit. Atje kam dëgjuar që ka zana të cilat rrisin barëra magjike. Vetëm ti mund t'i shohësh ato. A mund të shkosh? Edriku ishte i trishtuar që lanën e tij vetëm, por e pranoi dëshirën e saj dhe u nis për në pyll. Shpejt ai arriti në pyll dhe filloi të kërkonte për zana. Ndërsa kërkonte, papritur ai dëgjoi një ulërim të fortë. Oh, sa shumë po më dhëmb! Edriku shkoi të shihte se kush ulërinte dhe pa një tigër me një këmbë të plagosur. Oh, dhe një problem tjetër. Unë nuk erdha të sjell probleme. Erdha këtu se dëgjova që po bërtisje. Ti më kupton se çfarë flas? Edriku i shpjegoi tigreshës gjithçka ndërsa i kontrollonte me kujdes plagën e saj. Duket si plagë shumë e thellë. A mund të të ndihmoj? Ajo u gjynjëzua me dyshim dhe princi e fashoi këmbën e saj me kujdes. Faleminderit, Edrik. Ju dukeni një njeri shumë i mirë. Më thuaj, përse ke ardhur nga këto anë? Oh, këtej! Edriku i tregoi tigreshës gjithçka për baban e tij dhe xhindin që kishte takuar. Tigresha u befasua dhe u ngazëllye. Ai është. Ky është xhindi që po kërkoj. Shikoni, unë i përkas princeshës Rosabel të mbretërisë Rubi. Xhindi doli nga një libër i ndaluar që ishte harruar hapur. Tigresha sqaroi se vetëm princesha mund ta fuste xhindin përsëri në libër, por para se ajo ta bënte, xhindi e kishte mbyllur princeshën në një kull magjike. Unë kam shumë kohë që po përpiqem ta gjej atë. Duhet shkojmë ta marrim. Kështu princi hipi mbi shpinën e tigreshës dhe u kthye në mbretërinë e tij. Ai u fut brenda dhe me qetësi mori shishen ku ishte xhindi. Pastaj u larguan nga pallati. Tigri e mori Edrikun dhe e çoi në kullën magjike ku mbahej princesha. Princesha ime. Mos u shqetëso, ne do ta shpëtojmë që të shkemë të. Ata hapën derën e kullës së lartë dhe hynë në një dhomë e cila ishte e pushtuar nga flakët. Oh, çfarë po ndodh? Nuk ja kam fari den. Sarat e ujit, ju lutem na ndihmoni. Pa mbaruar fjalën u shfaqën tre zanat e fuqishme të ujit. Ato i shuan flakët me magjinë e tyre dhe shpejt Edriku dhe Tigri kaluan dhomën për të hapur një derë tjetër. Oh, mos! Tani ata kishin hyrë në një dhomë me një grop të thellë në mes. Në atë grop gjindeshin disa luan të uritur, duke pritur këtë të glabëronin më parë. Zana e ajrit, ju bëj thirrje për ndihmë! Dhe me njëherë një ajër i ëmbël erdhi dhe e mori Edrikun dhe Tigreshën, duke i kaluar mbi gropën e rrezikshme. Ja dolëm në fund.
Po shpresoj tani që princesha të jetë në ato dhomën atje. Ata hapën derën e tretë dhe atje për lumturinë e tyre qëndronte princesha bukuroshe Rosabel. Princesh! Tigi! Wow, kështu ju thëriskën? Mund të më quaj vetëm princesha ime. Tigi, kush është ky njeri? Ky është mbreti Edrik, i cili ka me vete edhe gjindin. Tigresha i tregoi Rosabelit gjithçka. Rosabel u gëzua shumë. Shkëlqyeshëm, të ikim sa më shpejt nga ky vend dhe të kthehemi në mbretërinë time. Kështu që të tre udhëtuan për në pallatin e Rosabelit. Atje ajo gjeti librin magjik i cili kishte prallën e gjindit. Edriku nxori shishën magjike. Ku jam kështu? Oh, mos! Oh, zoti gjindi, unë jam princesha Rosabel e mbretërisë Rubinit dhe kam të drejtë të fusë në libër për gjithmonë. Rosabel mbylli librin duke prishur kështu magjinë mbi babain Edrikut i cili u shfaq papritmas. Baba? Edrik, o Edrik! Gjindi më kishte futur në një shpell të errët. Princesha dhe tigresha i busqeshën njëra tjetrës. Shumë shpejt, mbreti dhe Edriku u kthyen përsëri në mbretërinë e tyre. Mbretëresha qau nga gëzimi kur pa burrin e saj, ndërsa Edriku i kërkoi falje që e la kur ishte e sëmur. Oh, unë nuk kam qenë kurrë e sëmur. Unë u trëmba se mbretëria ishte bërë e rrezikshme për ju, kështu që ju dërgova për pak kohë. Kthimi i mbretit i tronditi të gjithë. Madhëria e ti, mbreti ynë është kthyer! Dhe bashkë me djalin e ti, ç'do të thotë kjo? Mbreti vendosi të qetësoj njerëzit e mbretërisë. Ai u shpjegoi atyre gjithçka që kishte ndodhur. Të mos dyshoj askush se që djali im ai që shpëtoi jetën time dhe atë të princeshës së nderuar. Populli brohoriti me lajmin e mirë dhe në fund të gjithë mbretëria jetoi e lumtur. Edriku dhe Rosabel u bën miq të mirë dhe gjatë gjithë ditës luanin me Tigin. Thash, vetëm princesha mund të më therrasë kështu. Oh, më falë.